Përshëndetje fëmijë. Un jam Olta. Materialet tona mund t'i ndiqni edhe në kanalin e programit fluturues të fëmijëve në YouTube. Prandaj mos harroni ta klikoni butonin subscribe. Trendet e fundit. Ngjarje që ndryshuan historinë. Të gjitha në Telkos me vetëm 11.5 euro, si dhe internet me shpejtësinë e dritës. Cili vend është shtëpia e kangurit? Anglia, Brazilia, Australia, America. Australia është shtëpia e kangurit. Shpresoj se ju ka pëlqyer kjo video, e për të tjera si kjo mos harroni e regjistroni në kanalin tonë në YouTube. Trendet e fundit. Ngjarje që ndryshuan historinë. Të gjitha në Telkos me vetëm 11.5 euro, si dhe internet me shpejtësinë e dritës.